Allahu Teala na ka tërhiq vërejtje në Kur'an. Edhe na ka mësue që me pas parasysh atë dite kur do dalim para Zotit, edhe kush kërkon nuk e njeh. Edhe nana e lën foshnjën e vet që ka në gji e merr e hudh. Çai bën çaj dite kur delsh para Zotit. Kur te pajsh nanën me fëmijën e saj në gji edhe gjuhën fëmijën edhe nuk e njeh. Në këtë botë nuk ndodh, veç na nanë e krisun, ai nanë e çmendun e gjuhën fëmijën. A ndodh dikush me gjujt fëmijën? Pe nanave të mençura. Nuk ndodh, pe nanave të shnoshta psiqikisht ka janë. Bile Allahu na tregon se thot edhe nanat shtatzana dite, prej të merrit, llahtaris, frikës madhe, të shprimit madh, edhe nanat shtatzana i gjujnë fëmijët e tyre, i abortojnë fëmijët e tyre. Ajo ditë është e tmerrshme, e frikshme, edhe njerëzit ecin sikur të dehur, sikur me qenë të pit, nuk janë domethënë stabil, nuk janë të qëndrueshëm. Ndryshon domethënë stabiliteti i tyre krejt, që rregullohet, edhe ecin njerëzit sikur me qenë të dehur. A ditë ik edhe i dashuri prej të dashurës, burri prej gruas, gruaja prej burrit, ik edhe nana dhe baba prej fëmijëve, ik prej prindve, prind ikun prej fëmijëve, vllav prej vllavt, prej motrës, e kështu me radhë, kështu me radhë. Askush nuk ka mundësi me ta zgjat dorën e ndihmës. Askush nuk ka mundësi me qenë i mëshirshëm. Askush nuk ka mundësi me qenë i dashur. Askush nuk ka mundësi me të falë atë dite përveç Allahu Teala. E qësoj dite do të më friksue, jo njerëzve se e kisha thy bonke po pojtut na kamerave të sigurisë, pojtut na sigurimit, pojtut na policisë. E kisha rre këto, e kisha shoh ato, e kisha bë ato se pojtut na njerëzve. Jo, ti mos ju tut njerëzve. Ti tut jo Zotit. Se njerëzit ndoshta edhe harrojnë. Na shta këtë edhe s'kan mujt me i ditë çka kemi bo kesh për të tjerët. Mirë po, kur delsh para Zotit, kimi i lexu vetë. Kimi i lexu vetë edhe është moment i frikshëm, është moment i tmerrshëm. Por ata, Allahu Teala, në kaptinën surën El-Hajj, thot, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wa tada kullu dhati hamlin hamlaha. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. A dite që do ta përjetoni të gjithët Allahu. Secila gjithonse, secila non gjithonse e braktis foshnjën e saj. Secila non shtatzon e aborton, e hudh jashtë, e qet jashtë fëmijën e saj, barën e saj. Watërën nas, edhe ti tash habitesh ishe njerëzit, sukara, sikur të dehur, sikur të pit. Allah po të, ma hum bi sukara, jo, nuk janë të dehur, nuk janë të pit, po i pret dënimi, walakin adhab Allahi shedid, po i pret dënimi i dhimbshëm i Zotit. Edhe prej frikës të madhe, e hupin kontrolën, e humbin stabilitetin. Andaj, do të me qenë të vëmendshëm vllazën, se apo i shifni qëto gjethet që s'po na bojnë shumë për shtypje, qëto gjethet tu që i kemi, apo edhe në për male, e në për fusha, vallahin ato lëvizet që i bojnë janë me dirigjim të Zotit. Edhe Allah po dhe, ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, dhe aje din edhe për çdo gjethe që bie, prej degës e vetë, për çdo gjethe, që bie në rrezullin toksor, është në ndijen absolute të Allahu Teala. Këto me i pas parasysh, apo kënë ndjesime na shoqëru një jetën tonë, me qenë me neve, sigurisht ishë mbo si kur ata plesh për para që kanë qenë si kanë shkel as bubrejcët. As bubrejcët, as milingonat nuk i kanë shkel. A ka pas as e njerës? Ka pas. A ka dhe sot? Ka. Veç janë ma pak. A mo sot, i thëmë sinqerisht, me shumit, jo krejt, të shkelin edhe me bagere, me bundozher, veç tutën, se të shkelin. Sot, të nalin edhe ajrin me pas në dorë. Edhe ajrin të nalin njerëzë. Pse është largue mshira, është largue rahmeti, është largue dashnia ndaj njëri tjetrit. Sepse krejt dashnin që e kanë njerëzit sot, apo me shumit është dashuri e barabart me interes. Zhduket interesi, kryet dashnia. Pak i shef sot
të nejt e të kesh e të knash për hatër të Zotit. Pak i shef sot të pi kafe, qaj, apo të hongër dreka e dorka për hatër të Zotit. Po, unë e kam një të ndërë, ti po do me morë, ti ma qëtë një drejkë. Unë e kam me punësu djalin, e kam me punësu qiken, ti aty shefi, punëdhonë se unë të gjështu një drejkë. Ti ki me mashit një tokë, një parcel, një lokal, një kutadione, ti ki me him partita, me ajnë tonën, kështu krejt që to jenë. Edhe mu po të sinqert ku ti pa i sot njerëzit, krejt të nejtë, krejt ju lidh dikun, diçka. Pa kijet atil që thëtë, që na dë, që ta dë, e Allah na kur gjëjës për na lidhë. As jemi një nës anë për shamull, një pjesët Kosovës, as jemi në familje, as jemi i farefis, as nuk jemi në politik, as jemi në biznes, as kur gjëheq. Neve na ka lidhë dashnia për hatër të Zotit. E që si për hatër të Zotit, këshërë me i bo një 100. Se që shkanë thonë djetarët islam, ti mundohu me i bo do shok të mirë, të devatshëm, që me ta përcjellë edhe gjenazën kur deksh, se për me hongër darka e dreka po bën shok bëllë sa dush. Edhe s'ka nevoj vlazen me pas numër të madh kur të përcjellin, kur të rrejsh jetë. E një 100 vetë me i pas, se me ndodh 100 të mirë, devatshëm, që kur dalin para Zotit, thojnë o Zot, filani ka qenë kështu me ti numru të mirat, për ty nuk ka diçka ma shumë, se po shihen shaja që je pe i gjenet live. Të na sot vesh numri po këshyret, valla vdesh filane, 3.000 vet, 2.000 vet, 5.000 vet. Pa i ka pas shok kështu, ja ma shumë shok interesi, se ku kompozite, o komposionike, ka pas autoritete, ka pas fame, ka qenë dietare, ka qenë shkencëtare, ku ta dione. Ndërsa tjetri fukaraja vdes e i shet 200-300 let, po pe aty në 200-300 let, gati 90% janë njerëz që nuk i te i kalojnë kufit e Zotit. E a i lumi që ka vdek me qëta 200-300, e i mire që ka pas 2-3.000, e ata kanë shku për hipokrizisa për sy e faqe. Sa me i pat dikush, nuk kanë shku për hatër të Zotit.